Kryetari partisë e liris i Lirmeta denoncoj praktikat e cila ndiqen nga bordet e ngritura nga qeveria për caktimin e qëmimit të karburantit dhe ushqimeve. Ishë presidenti paralajmëroj se forca politike që a drejton dhe qytetare do i përgjigjen abuzimeve të mazhorantës socialiste, si dhe akuzoj diramën se përdor bandat për të eqër vëmëndjen nga skandalet e një pas njëshme. Qëmimi karën në nivele më tulta se para fillimit të luftës për kundrazi, vetëm këtu në vëndin tonë kjo gjë nuk reflektohet punohet funksion të kryo oligarkut, Edi Rama, dhe gjithë o gjithëve në gjithë sektor. Edhe është qartë që të do të bjenë kur poplit të ngrijet. Dhe poplit do të ngrijet. Ku është e fokusuar, kur qeverit e këti dhe kyve për korupcion, nëzishtën dhe grupe kriminale për të bërë akte që të dalim plan parë kronika e zësë, për që më ngurë vëmëndim. Ish presidenti Meta teksa komentoje dhe vizitën e kreju të shtetit Bajram Begaj në Kosovë, e cilësoj Balkanin e Hapur si projekt që pengon integrimin e vendeve të rajonit në Union. A i është i pavarur dhe besoj përgjeshëm dhe të gjithdoj që nëndrim që bënë, lidhëm me iniciativën e vëqicit dhe të ogicit të ti në këtë qështi e dirama të Balkanit Hapur, që ka ndëruar tre emra dhe i të ani, Kjo është një iniciativë që synon të minoj perspektivën e qartë e Europiane të rajonit tonë dhe pa dyshim që duhet të forsoj mardhënjet edhe me e, Serbin, po gjithmonë bi baza partneriteti, jo vasaliteti. Sa e takon që është e së detit me shtetin fqinj, Ilir Meta deklaroj se ka prova që të regojnë se Rama i ka shkaktuar dëm të jarëzakon shumë Shqipëris